për ne si qeveri dhe se do të ishte për qeverisën vendore nëse do të kishim fituar në zgjedhje zakonshme. Janë një borxhi shumë fishuar. Dhe gjithë atyre që i dhanë Shqipërisë fitoren e 30 qershorit. Fitoren e dinjitetit njeriut të zakonshëm. Dhe të urtësisë, po dhe vendosmërisë së një populli miliona herë më të mençur dhe më larkëpamës se sa gjithë ne këtu, se gjithë politikanët bashkë, edhe pa diskutim dhe se gjithë opinionistët e mbledhur bashkë në një studio imaginare ku mund mblidheshin të gjithë. Tani Partia Socialiste do të hyjë në zgjedhjet e veta të brendshme nga shtatori në çdo organizatë dhe deri në janarin e ardhshëm në kongres. Dhe unë duhet të ndaj me ju bindjen se objektivi ynë për këto zgjedhje të brendshme duhet jetë realizimi i procesit më të thellë të komunikimit, të organizimit dhe të hapjes së Partisë Socialiste që kemi realizuar ndonjëherë në periudhat e mbarshme të zgjedhjeve tona të brendshme. Kjo kërkon që gjithë leadershipi i partisë, nga unë i pari, kryesia dhe grupi i deputetëve, por dhe gjithë skuadra e qeverisë, ministra, zëvendës ministra, së bashku me kryetarët e bashkive dhe antarët e kësaj asambleje, si dhe të gjithë zgjedhurit në këshillat bashkiake, të zbresin në tokë, në kuptimin e plotë fjalës, në mënyrë që çdo organizatë socialiste ndër 5500 që janë në të gjithë territorin të ketë mundësinë e komunikimit të drejtë për drejtë me ne,